përgjegjja e këtij projekti gabashimi evropian e ka simbolikën e vet, që tregon se në shkan bashkimi evropian e shohin nevojat e njerëzve tan, cep në cep, edhe aty në skajet e vendit, aty ku ka nevojë. Dhe ndihmojnë komunën, ndihmojnë qeverinë qendrore që së bashku me projekte të ndryshme që krijojnë mundësi në aftësinë që njerëzve të ndihen lumtur, vazhdojnë të jetojnë këtu, të punojnë dhe shpresoj që herën tjetër, kur do të vinë për rrimën e ndonjë fabrike, për rrimën e prodhimtarisë bujqësore, bletërisë i vendet e cilat këtu janë të jashtëzakonshme, potencialet të jashtëzakonshme për bujqësi. I'm happy to be here today to mark together the completion of the construction of the road which connects Kosovo and Albania. Both partners in this cross-border cooperation program, which is from 2012 to 2013, have identified as priority the improvement of road infrastructure in this border area. Through EU funds and EU offices in Albania and Kosovo, these identified infrastructure needs now implementation. The amount of the investment is 1 million per year per partner. We believe that better infrastructure will help in stopping illegal trafficking in this cross-border point and will facilitate broader traffic flows and proper checks in accordance with EU standards. Vetëm 4 vjet përpara, në këtë vend ku jemi sot, ishte pamundur të kalosh në këtë rrugë. Dhe sot, me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe me mbështetjen e dy qeverive të Shqipërisë dhe Kosovës, jemi në një hapësirë moderne të bashkuar në Bruxelles, në Bashkimin Evropian. Është një ndjesi shumë mirë për ne, por më e madhe është për banorët e të dy anëve të kufijit. Uroj që në të ardhmen të ketë dhe një qendër tregtare. Nuk ka rëndësi se ku bëhet këtu apo ande më tan, mjafton që të tregtojnë produktet e tyre. Dhe unë besoj që ky do të jetë një atraksion turistik jo vetëm për banorët e zonës, por për treve të ndryshme të Kosovës dhe Shqipërisë. Rruga si e zhvillim. Kemi ende rrugë të gjatë për të bërë, për të bërë pjesë të Bashkimit Evropian, me projekte, me zhvillim, dhe jam i bindur që të gjithë bashku do të arrijmë në destinacionin final.